Mirëmëngjes edhe një herë nderuar shikues, kjo është hapësira e dytë informative për ditën e sotme dhe do të flasim për atë që ndodh në Kapshticë. Autoritetet greke kanë mbyllur totalisht nga sot deri në 4 dhjetor pikën kufitare të Kapshticës për shkak të rritjes së rasteve me COVID-19 në këtë shtet. Kalimi nuk lejohet për këmbësorët, automjetet e transportit udhëtarve dhe kamionët e mallrave. Në orët e parë të mëngjesit në këtë pikë kufitare ka patur rradh të kamionëve pasi drejtuesit e mjeteve nuk kishin marrë informacion në lidhje me vendimin grek. Le të lidhem tani me kolegen Lorena Kondra për të marrë detajet e fundit. Përshëndetje Lori, cila është situata në këtë pikë doganore? Është marrë informacioni siç duhet tani? Përshëndetje Ola, ashtu sikurse Ola ju mërua, ditën e djeshme nga qeveria greke, mëngjesin e kësaj të premte, pika e kalimit kufitar të Kapshticës është mbyllur deri në datën 4 dhjetor. Në mungesë të një informacioni të detajuar se kush kategoria po mjetë do të kalonte nga kjo pikë e kalimit kufitar të Kapshticës, mëngjesin e sotëm u krijuan rrethë gjata të mjeteve të tonazhit të rënd. Vetë drejtuesit e mjeteve kanë shprehur habi për këtë vendim kaq të papritur, pasi ata nuk kishin lajmëruar që nuk do të lejoheshin, duke qenë se janë të vetmit që punojnë në çdo kohë, pavarësisht kushteve apo masave. Në fakt, një gjë e tillë dhe në lidhje me një njoftim nga autoritetet tona është bërë i ditur vetëm mëngjesin e sotëm rreth orës 8:20 minuta, ku njoftua se në zbatimin e vendimit të qeverisë greke për masat anti-Covid, pika e kalimit kufitar të Kapshticës do të jetë e bllokuar dhe nuk do të lejohen lëvizja e këmbësorëve apo e mjeteve të tonazhit të rënd si në hyrje apo edhe në dalje të Greqisë deri në datën 4 dhjetor. Ndërkohë, me anë të këtij njoftimi, policia kufitare Kapshticës u bën thirrje të gjithë qytetarëve që duan të udhëtojnë drejt Greqisë se gjatë këtij harku kohor të shmangin udhëtimet në drejtim të kësaj pike të kalimit kufitar, ndërsa përgjatë aksit rrugor Korçë-Kapshticë do të ketë forca policie të cilat do të mbikëqyrin situatën. Në fakt qeveria greke doli me një lajmërim ditën e djeshme për mbylljen e Kapshticës për shkak të numrit të lartë të infektuarve me COVID-19 në Greqinë Veriore dhe po ashtu në qytetin më të afërt, atë të Selanikut. Ndërkohë që ne po flasim Ola, të gjithë mjetet e tonazhit të rënd janë larguar fill pas lajmërimit zyrtar të autoriteteve tona, ndërsa për sa i përket mjeteve të vogla apo të qytetarëve që ndjekin këtë rrugë nga pika e kalimit kufitar, nuk ka asnjë mjet apo qytetar që të presin në anën tonë. Pra duket se situata është normalizuar në këtë pikë të kalimit, ndërsa duhet të theksoj se një postoblok është ngritur në fshatin Kapshticë për të gjitha ato mjete që do t'i drejtohen kësaj pike. Dua të kujtoj gjithashtu se do të funksionojë për udhëtarët pika e kalimit kufitar e Kakavijës, ku çdo shtetas shqiptar, pavarësisht se do të jetë i pajisur me test COVID të kryer në Shqipëri, do t'i nështrohet gjithashtu edhe një testi të shpejtë në këtë pikë për të parë vërtetësinë e testeve të tyre, ndërsa kuota do të jetë e njëjtë me një numër prej 700 udhëtarësh. Ndërsa për sa i përket pikërisht kamionëve të cilët kanë qenë të bllokuar në mëngjesin e kësaj të premte, do të kalojnë të gjithë në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës. Sa zgjatë, kur themi testet e shpejta që do të kryhen në atë pikë doganore për të vërtetuar testin, përgjigjen e testit që qytetarët do të kenë me vete, sa është kjo kohë, pra sa vonon kthimi i përgjigjes? Atëherë, Ola, për sa i përket testeve të shpejta që do të aplikohen në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, do të zgjatin për rreth 2 orë. Pra çdo qytetar, pavarësisht se do të jetë i pajisur me testet COVID të kryera në Shqipëri, ata do t'i nështrohen edhe këtij testi të shpejtë që do të marrë një përgjigje brenda 2 orëve. Dhe nëse rezultojnë negativ, ata do të kalojnë drejt shtetit grek. Dhe nëse rezultojnë pozitiv, do të kthehen përsëri në shtetin ton për të karantinuar apo për të bërë edhe një herë testet pas 14 ditëve. Pra kështu do të funksionojë në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës, ndërsa për sa i përket pikës së kalimit kufitar të Kapshticës, pika ton do të jetë e bllokuar deri në datën 4 dhjetor, atëherë kur edhe qeveria greke do të dalë me një njoftim të dytë nëse do të rihapet përsëri apo do të qëndrojë e bllokuar edhe për gjatë ditëve të tjera. Po, faleminderit Lori për gjithë aftësitë që ju përcollët në studio. Faleminderit ju. Kjo është situata, ky ishte lajmi i fundit.